Destinacioni yni radhës gjatë rrugtimit tonë për fshatrat braktisura të Kosovës ishte drejt Klokoçit. Që nga lufta e fundit në Kosovë, jeta në fshatin Klokoç të Prishtinës mori krejtësisht kaje tjetër. Këti fshat i Besnik nuk i qëndroi asnjë prej banorëve të dikurshëm dhe si rjedhoi, Klokoçi së dështuaj se krejtësisht i braktisur. Për nga pamja e jashtme, këto shtëpi mbrapa meje, mua po më japin atë ndjenjen si kur po flasin edhe po thonë që vuajtjet që i kam përjetu se cili fshatar këto kanë qenë të papërshkrueshme. Dhe pikërisht këto shtëpi po e tregojnë më së miri kohën të cilës i rezistuam për vite me radhë. Pavarësisht natyrës e ajrit të pastër, të rallë janë vizitorët e mysafirët në këtë fshat. Shtëpit në qiell të hapur e të mbyllura me dry i rezistuan kohës për vite me radhë. Me gjithë këtë, ato flasin për historinë e dikurshme të fshatit, pasi përmes tyre mund të imaginohet edhe gjallëria që ishte dikur këto. A mundesh me na tregu pak çysh ka qenë jeta në fshat, në fshatin Klokoç këto? Po, një kohë kemi jetu ma shumë me blektëri edhe me bujqëti. Po. Një kohë u konë shumë mirë, të sa ka punu minere, në bërë të gjithë familje ka pas punë shumë në minere. Masi që u myllë minere, dikun një herë u myllë 60, të nërshu 64, a pet kanë punu deri, në 89 kanë punu njerëzit të orë në ty, dhe sa 90 i kanë gjekë për punë këtë, po të 90. Do me thonë me minjerën, kur është mbyllë, ma ndej u braktis edhe fshatja? Jo, lufta e dytë botënore. 45 i ka zonë që tu 15 familje. Po? Ka një tu. 99, një në konë 12 familje. Tash nuk është asë një që jetë të këtu. Asë një? Asë një, po që vim, vikende vim, kanë bo shpia disa, janë një shatër shpit banushme që vim, për vikende, rrinë. Për në shë për me jetu e gjithë jo. Do me thonë kë fshat kanë bejt në mëshirën e vikendeve? Pa valave, në tash për tash, që mosin e kanë bo rrugën, tash zakonisht gjithë dikush është të. Gjithë dikush gjinë, dikush ja vjen, dikush, dikush shkon, dikush vjen, dikush rregullisht dikush. Po nuk ka ma familje për me bo jetën e dikurshme? Jo, jo, ka la blak, më harë të tonë me najtë për me njëherë këtë s'ka. Vinë ka 2-3 familje, këthehen, tash nuk ka asni familje, që jeton gjithë. Kohën kur ka pas në këtë fshat familja, mundesh me na kujtu pak ndoshta atë kohë të artë për juve? Qa keni bo? Pa, përveç blektorise dhe... Tjera se në gotë që aty e kemi pas ma shumë të blektorin, bujqësin, tjetër se në dikush ka pas punësumë, kush ka pas një njeri të punësumë, ka pas ma mirë, kush ka pas ka jetu për që aty në... Po ju si fmi, kur jeni kohën fmi, po sepse ju jeni lindë dhe jeni rritë në këtë fshat. Si fmi, qka keni bo këtë? Una, kemi punu e tokën, kemi punu e kemi punu e gjonë, kemi punu e normal, punë të shpijës, punë të fshatët. Po, a menan, edhe ju jeni largu prej fshatët? Po. A me ndonë me u këthy prapë këto? Jo, kisha, unë e thash, më duket më përpara. Po atë jetën dhe një familje këtu, një pension. Kisha e nejtë gjithë këtu, po në dy pleqë me nejtë vetën këtu nuk është problem. Nuk mundet problem. Unë e atë jetër sotë, vesh një familje me konë që jetën gjithë kisha jetu këtu. Kur shumë bje huj me shumë Prishtinë. Asë njëherë, konë shumë në Prishtinë, i konë djemët, i konë atje, po nuk kisha shku në Prishtinë. Kisha jetu këtu shumë, se vështë
ajri poster, dikun rreth 900 metra është me kjo lartësi mbi dytore. Ne kemi kodrën këtu 1263 metra më lart. Mirë, po këtu ka 900 është. Është tamam as poshtë, as na po normal. Për jetesë është shumë mirë. Për po. Tu s'kem pas në raste shumë pak që jënë smu pej veshkëve, pej sem, edhe i ka mojtë më tepër, i ka mojtë më tyra, se po. Tjera sene. Po, sa shumë në shta e qëmoni jo këtë fshatë? Sa shumë e qëmoni këtë fshatë? Po qëre, e qëmoni, neve në doke që s'ka më mirë kërkun. Neve në doke. Po edhe kur vinë, njerë dhe doke, po baj ka më rejtu këto. Se neve normal që unë i këmbo 30 vjetë që tu, i këmbo. E ta shikom 83. A kishe dasht me ju këthy jeta e dikush me këti fshate? Po qëra jeta ku ma zërsh ma there, se tjetër ose tjetër. Kur kush në këtë donë me u këthy, ta shme me kosit, me kose, me kur me drapën, me kura jetën. Ka shkua jo ko. Ato se do kur kush mu, po ka mundësi edhe me tu, me nryshim. Ta shka dalë teknika, ka dalë tjo traktorët, tjo kombajnët, tjo tonë, po. Ju e keni përjetu atë ko, edhe pse ka qenë e vështirë, po besoj që prapë se prapë jo mungan. Po qëre, une, po thëmë drejten, asë një djavë, kur pa artë të nuk e lonë. Vini na, dy, në, tri, në, që e sot një avjë marë, që një avjëm këtu vetë. Jo, po i vinë edhe të kështë, janë kësajde, kur ka dikush të në rrimë këtu ma shumë, por jemi kalli bashkë vetën së rrimë. Ndërsa infrastruktura ishte arsyeja kryesore që banorët e këtij fshati ishin të detyruar të largoheshin nga këto. Madje kishte raste kur nëse dikush prej fshatarëve kishte probleme shëndetësore, duhej të intervenonte tek fori për ndihmë. Fshati sot përballet me vetmin në çdo ditë, pasi ish banorët këto vinë veç për qëndrim të përkohshëm. I ftuari radhës në studio është Kemal Bega, i cili e qysh prej